Anton Kokaj është zgjedhur kryetari i Partisë Demokratike në Bashkinë e Malësisë së Madhe, pas zgjedhjeve të organizuara nga strukturat e kësaj force politike. Pas rezultatit të fitores, kreu i sapo zgjedhur i Partisë Demokratike, Anton Kokaj, ka ftuar banorët e Malësisë së Madhe që të bashkëpunojnë së bashku për largimin e së keqes që po mban peng Malësinë e Madhe prej 3 vitesh nga qeverisja majt. Sipas sekretarit të Partisë Demokratike, Arben Ristani, betejë rradhës madhore e Partisë Demokratike pas dekriminalizimit dhe reformës në drejtësi është garantimi një procesi zgjedhor të lirë dhe të ndershëm. Situata na prun deri në këtë ditë që shkojmë në një organizim të ri të Partisë Demokratike të Malësisë së Madhe. Sot u zgjodhi kryetari nga vota e lirë dhe vota e qytetarëve të Malësisë së Madhe, anëtarë të Partisë Demokratike të Malësisë së Madhe, nga strukturat. Ju bëj thirrje shumë qytetarëve të Malësisë së Madhe, të jemi në bashkëpunim gjithkohën për të luftuar këtë keqje të madhe. Si ma kesh se ku do tjetër në Shqipëri, jemi në Malësi të Madhe me një grup që e ka privatizua. Duhet jemi gjithë palë, gjithë zbashku, të askush vetëm zban gja, gjithë zbashku të luftojmë këtë dhoj konceptit dhe këtë dhoj mendimit. Nuk me na gjodhe, nuk drejtojt Malësia Madhe me këtë dhoj strukturët që ka ndërtu. Deklaratat e Ristanit erdhen gjatë konferences zgjedhore të Partisë Demokratike në Bashkinë e Malësisë së Madhe, ku zgjoll fitues Anton Kokaj.